Mirëmëngjes shikues të nderuar dhe mirë se vini në Koha për të zgjuar. Sot është ditë e mërkurë, data shënon 20 shtator. Do të jem bashkë me ju fillimisht për pasqyrën e shtypit të ditës dhe më pas për të pritur në studio telefonata tuaja. E nisim me gazetën Panorama, ku artikulli i saj për ditën e sotme, shtesa 1500 lekë, dritat dhe taksat, si merret kompensimi i pensionistëve. Kriteret, në momentin që një qytetar del në pension, përveç masës që i takon çdo muaj në varësi të kontributit të derdhur në vite në ISSH, ka edhe përfitime të tjera, shtesë që i jepen në formë kompensimi ose i hiqen nga faturat e përmueshme. Bëhet fjalë për një vlerë që përllogaritet mesatarisht në 1500 lekë në muaj. Çdo pensionisti i jepet 648 lekë në muaj në trajt kompensimi për rritjen e çmimit të energjisë elektrike, si edhe 900 lekë minus nga fatura e ujit, shuma varet nga zona ku banon. Shkelet protokolli, vendi pa drejtues, tre krerët e shtetit jashtë Shqipërisë, Begaj e Rama në SBA, Nikola në Gjermani. Vendi në duart e Ballukut, sipas protokollit, vizitat koordinohen në mënyrë që të mos jenë të tre jashtë njëkohësisht. Të vërtetat nga divorci, takimi i parë deri te filmimi. Alma Kaçi flet pas skandalit, gjici ishte abuzues me femrat. Vajza e videos erotike me ishkur e bashkiakun e kuksit thyen heshtjen, mision ishte diskreditimi. Reforma zgjedhore, opozita bashkohet në Kukës, zbardhet vendimi i deputetëve. Paketa e sigurisë, balla, fëmijët në shkollë janë në besën tonë. Rregulloria e re, KLP, kujdestaria për gjyshërit mund të përdoret nga prokurorët për uljen e ngarkesës. Nga një qendër fshatare në shekullin e parë deri te bazilika paleokristiane në përgjurmët e Thesarit, mozaiku të Tiranës, si u zbuluan rënojat e ndërtesës antike. Në rubrikën e opinioneve, Ibrahim Kodra dhe themelimet e atletikës shqiptare nga Besnik Dizdari. Temenarat ndaj të huajve janë të rrezikshme për fatet e kombit, nga Shpendi Topollaj. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama për të kaluar tani tek e përditshmja Gazeta Shqiptare. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, Berisha Bardhi me deputetët, të dielën nis ndryshimi nga Kuksi. Zgjedhjet, gara për bashkin, votohet mes ish prefektit të Kuksit, Albert Halilajt dhe Emri Vatës. Mblidhet grupi parlamentar, Gazmend Bardhi, SBA dhe BE kanë kërkuar nga kuvendi të nisë procedurën për avokatin e popullit. Zogaj, takimet e deputetëve të Partisë Demokratike rrezikojnë të jenë sterile, Berisha po pengon rotacionin politik në vend. Jam mbështetës i Drejtësisë së Re. Ish deputeti, kryetarin e grupit parlamentar e cakton partia, pakica i nënshtrohet shumicës. Target i qeverisë dhe i krimit, meta, opozita, misioni vështirë, por jashtëzakonisht fisnik dhe historik. Merë zgjidhja ankesa e qytetarve për gjobat, balla, njoftimin e merrni me njëherë në telefon, ulje e masës së gjobës 50% kur e paguan për 15 ditë. Video skandali flet Alma Kaçi, mision ishte demaskimi një titulari, ai abuzon me zyrën e shtetit. Procesi, censi i popullsisë 2023, disa përgjigje për paqartësitë më të mëdha të qytetarëve. Dosier nga Fatos Veliu, Dilaver Bengasi, shpërthimi në ambasadë, degeneruam UDB-n. Dokumentet ishte për ndjekurit, lista e re me emrat e 15.000 përfituesve.
Në rubrikën e opinioneve të ditës, BRICS nuk e sposton dot dollarin, nga doktor Georgi Kote. Opinioni ditës nga Antibushati, paradoksi I të qenit pro-Belerit dhe kundër Greqisë. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës shqiptare për të kaluar tani tek e përditshmja Telegraf. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, Komiteti I Helsinkit, zgjedhjet e 14 majit, nën makinacionet e pushtetit. Raporti tronditës, ja si u abuzua me votën e qytetarve, nga presioni patronazhistëve të kthimi institucioneve shtetërore në zyra shtabesh dhe promovimesh, manipulimi I zgjedhjeve me metodën e trenit bulgar, deri tek ajo ku votuesi paraqitej në qendër votimi, ndërsa një pjesëtar I komisioneve mbante shënim numrin e ID-s dhe nga ana tjetër pjesëtari tjetër para përgatiste votën në fletën që do jepej. McGonigal manipuloi me listën e non gratave, zhvillimi bushëm nga shtetet e bashkuara, Kongresi Amerikan pritet të lëshoj fletëthirje për FBI-n për rastin që ka tronditur politikën amerikane dhe atë shqiptare. Kërkohet të dorëzohet dokumentacion për çështjen McGonigal të lidhur dhe me Tiranën zyrtare. Ja pagesat në dosjen shqiptare dhe marrëveshjet për non gratat për llogari të oligarkëve. Damian Gjiknuri, takime në Cerrik, mbështetje ndaj shtresave në nevojë është treguesi më I mirë I një force si Partia Socialiste. Opozita në mbështetje të kandidatit të Kuksit, bardhi do largohen nga grupi parlamentar I Partisë Demokratike ato që votojnë pro Ramës. Gëzim Zilja, Shqipëria po shitet, ja shkresa zyrtare ku pohohet edhe avullimi ujit të syrit të kaltër nga qeveria për 1 miliard euro. Politik dhe aktualitet, presidenti Bajram Begaj dhe kryeministri Rama në SBA, takime me zyrtar të lartë për thellimin e bashkëpunimit dhe forcimin e marrëdhënieve me Shqipërinë. Kryebashkiaku Veliaj mikpritet në Ohio nga kryetarja e bashkisë së Ksenjas. Kryetarja e kuvendit luan skemën ikën macja dalin mint, Lindita Nikola thyen protokollin zyrtar dhe ikën në Gjermani. Flet inxhinier Niko Naska, çarja e dy digave në Libi që solli edhe katastrofën me mbi 22.000 të vdekur dhe të zhdukur është një këmban alarmi edhe për liçenin e Tiranës. Diga e të cilit ka problem pasi edhe poshtë saj janë bërë ndërtime në kundërshtim me ligjin. Analiza shpendi Topolaj, temenarat ndaj të huajve janë të rrezikshme për fatet e kombit, kur bëhet fjalë për të sotmen dhe të ardhmen e Adheut, kur përveç problemeve që vetë politikanët tanë krijojnë, në loj kanë hyrë edhe të huajt, që po e bëjnë balt duke luajtur me fatet tona, sikur Shqipëria të ishte mall pa Zot. Në rubrikën opinion dhe koment, tre nga urat më të hershme të ruajtura në Ballkan nga profesor Walter Shtylla. Umbars mali të pjell parti, fejton nga Thoma Goga. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf për të kaluar tani tek një tjetër përditshme, është gazeta Fjala. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, reforma zgjedhore, I shkarkuar I bardhi, shkarkon Alibejin, emëron Bylykbashin. Në rubrikën Op-Ed, Greqia mund të shpallë ligjin e luftës për herë të dytë nga Frok Çupi. Reportazh Librazhët e prenjas, qytetet e industrisë pa industri, nga Leonard Veizi. Fjalimi, presidenti Begaj në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, Shqipëria në rrugë zhvillimi të qëndrueshëm. Dialogu Kosovë-Serbi, Bashkimi Evropian për deklaratat e Kurtit, nuk I komentojmë akuzat e pabaza. Zëdhënësi I Bashkimit Evropian
Peter Stano, I cilësoj si akuzat pa baza pohimet e kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti, për të dërguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak, duke theksuar se ky fundit ka mbështetjen e të gjithë shteteve antare të blokut. Në suplementin ekonomi, gjenit e mëdhej të biznesit, rruga drejt suksesit. Ishin titut kryesor të faqes së parë të gazetës Fjala për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Dita. Kryeartikulli i saj për sot nga Leart Kola, Dritani, për luftëtarin që po e çojmë drejt Hagës dhe indiferencën ton antiqytetare, që është apatizëm, parazitizëm dhe sjellje prej frikacaku. Ai guxoi të besonte se jeton në një botë ku e mira dhe e keqja janë qartësisht të ndara dhe detyra jonë është të luftojmë të keqen. Por nuk beson kështu gjykata, që gjykon ëndrat dhe e arreston, sepse për popujt e vegjël është e palishme të ëndërrosh për liri. Katër dilema për një forcë politike që kur nuk u bë parti, nga Bedri Islami. Çfarë do të ndodhë me partin që lindi 33 vite më parë në zyrat e Komitetit Qendror? Shpërbërja e saj që do të jetë e plot në 2025-ën dhe ardhmja e opozitës. Listat e plota, vendet që lirohen për punësimet e reja në spitale dhe qendra shëndeti, kontratat e punës. Në brendësi, personazhe historik në shkodrën e shekullit të 19, nga doktor Dorian Koçi. Të heshtësh për Goxhajn e të mbrosh Belerin, letrat e lexuesve. Portreti një hulumtuesi 46 vjet mes nxënësve e studentëve, një shembull për të kuptuar mësuesin, për Nexhib Mërkurin. Ishin titut kryesor të faqes së parë të gazetës Dita për të kaluar tani tek e përditshmja sot. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, kryetarja e kuvendit në pazare anti-amerikane, ja skema e Lindita Nikollës për të kthyer Sali Berishën në politik, alianca e kullave të Zenit pushton parlamentin, zbardhen skenarët e minutave të fundit mes krye parlamentares me dyshen Noka Bardhi. Dështon takimi Berisha-Bardhi në Kukës, qetës anti-amerikane i bashkohen vetëm 26 deputet nga 43 që ishin në fillim. Foltoria drejt shpartalimit. Ja pyetja që gozhdoi dhëndrin e Berishës brenda zyrave të SPAK. Prokuroria e trajnuar nga amerikanët po heton me metodat e FBI-s, ja marrë për Maltezi 35 pasuri të regjistruara në emrin e vet, si u bë miliarder ambientalisti i papun. SBA intensifikon lëvizjet për luftën ndaj krimit dhe korrupsionit në Shqipëri. Çon përpara projektin për shkërmoqjen e kastës së vjetër, ja si po asistohet policia dhe drejtësia për të shkuar tek rrerët e politikës. Këshilltari mediatik i Ramës zbardh pazaret e Bardhit dhe Berishës, japse ndryshoi kurs 180 gradë ish sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike dhe arsyet që e detyruan të shkojnë në strehën e nongratës. Bëhet i gjallë Arben Ahmetaj, ankimon nga Arratia në gjykatë kushtetuese kontrollin e banesës së partneres në Hamallaj. Ish zëvendës kryeministri shigjeton Ramën dhe Nikollën. Nga nisja e fushatës zgjedhore para kohe, te intimidimi i qytetarëve, shpërdorimi i parave dhe aseteve publike, zbardhet raporti përfundimtar i Komitetit të Helsingit për zgjedhjet e 14 majit, ja shkeljet. Rikthehet mafia i ilaçeve, ja si po përdoret rritja e rasteve me Covid për të boshatisur stoqet dhe për të bler miliona euro vaksina. Mjekët mohojnë se ka alarm për pandemin. Në rubrikën Koment dhe Analizë nga Piro Prifti, përse politika kosovare dhe shqiptare po bien pre e përçarjes. Nga Elton Demollari, a nevojiten
shkollat e riedukimit në sistemin ton arsimor, nga Sabah Lama, përse bëhet I nevojshëm futja e dy programeve të reja edukimi në shkolla, nga Besi Bekteshi, nuk kuptohet mirë kurti është apo bën vetë si I pamundshëm me ndërkombëtarët. Titujt e tjerë nga rajoni dhe bota, përplasja e re Gjermani-Francë mund të hedhë në erë bashkimin Evropian, ja ultimatumi Macron që po teston durimin e kancelarit Scholz, zbardhen çështjet që po përplasin dy shtetet e fuqishme. Brukseli shtrëngon lakun ndaj Albin Kurtit dhe Vučićit, paralajmëron sanksione të hekurta për Kosovën e Serbinë. Presidenti Serb I hedh më shumë benzin zjarrit në New York. E bujshme, Ukraina thyen vijat mbrojtëse ruse, jap se Krimea së shpejti mund të bëhet e paqëndrueshme për Vladimir Putinin. Bota mban frymën, një tjetër luftë po shpërthen në dyert e Evropës, rindizet konfliktit 30 vjeçar mes Azerbajxhanit dhe Armenisë, si mund të futet në lojë edhe Rusia. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Sot për të kaluar tani tek e përditshmja Panorama Sport. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, Zekić, Partizani frenoi pas golit, portierët super. Trajneri zëvendësova Mehmetin, por do të doja të kisha nxjerr edhe 2-3 të tjerë. Kroati, jam I lumtur për Hoxhën, është lideri dhe kapiteni ynë. Talenti Arifi zgjohet Teuta, një adoleshent thyen Skënderbeu. Tirana 10 pikë dhe kryesim. Shei ka startin perfekt. Sulmuesi Ardit Hoxhaj, Elbasani e parakalon Apolonin. Vendos një super gol, Laçi përmbys Vllaznin. Kryevepër e 18 vjeçarit Tresa. Ish administratori Shaba, ditë të zeza I presin Shkodranët. Trajneri Kovaçi, Shqipëria pa shtang në Olimpiad, FSHP është kalbur. Milani përplaset në murin anglez, Muja vuan kundër Barçës. Pioli shfryn ndaj Leaos, humbi një rast ku duhej çar rrjeta. Debutimi historik në Champions, Jorgji ja del mirë. Aslani pret shansin, Interi humb Çalhanoglun, Lautaro ëndërroi finalen. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama Sport për të lexuar edhe një herë në fund gazetën Panorama. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, shtesa 1500 lekë, dritat e taksat, si merret kompensimi I pensionistëve. Kriteret, në momentin që një qytetar del në pension, përveç masës që I takon çdo muaj në varësi të kontributit të derdhur në vite në ISSH, ka edhe përfitime të tjera shtesë që I jepen në formë kompensimi ose I hiqen nga faturat e përmuajshme. Bëhet fjalë për një vlerë që për llogaritet mesatarisht në 1500 lekë në muaj, çdo pensionisti I jepet 648 lekë në muaj në trajt kompensimi për rritjen e çmimit të energjisë elektrike, si edhe 900 lekë minus nga fatura e ujit, shuma varet nga zona ku banon. Shkelet protokolli vendi pa drejtues, tre krerët e shtetit jashtë Shqipërisë, Bega e Rama në SBA, Nikola në Gjermani. Vendi në duart e Ballukut, sipas protokollit, vizitat koordinohen në mënyrë që të mos jenë të tre jashtë njëkohësisht. Të vërtetat nga divorci, takimi I parë deri te filmimi. Alma Kaçi flet pas skandalit. Gjici ishte abuzues me femrat. Vajzja e videos erotike me ish kryebashkiakun e Kuksit thyen heshtjen. Mision ishte diskreditimi. Reforma zgjedhore, opozita bashkohet në Kukës, zbardhet vendimi I deputetëve. Paketa e sigurisë, balla, fëmijët në shkollë janë në besën tonë. Rregulloria e re, KLP
kujdestaria për gjyshrit mund të përdoret nga prokurorët për uljen e ngarkesës. Nga një qendër fshatare në shekullin e parë deri te bazilika paleokristiane në përgjurmët e Thesarit, mozaiku të Tiranës, si u zbuluan rënojat e ndërtesës antike. Në rubrikën e opinioneve, Ibrahim Kodra dhe themelimet e atletikës shqiptare nga Besnik Dizdari. Temenarat ndaj të huajve janë të rrezikshme për fatet e kombit, është një tjetër opinion nga Shpendi Topolaj. Ishin titut kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama, me cilën kemi përfunduar pasqyrën e shtypit të ditës, pas publicitetit.